Qendrat e votimit në Imar u hapën rreth orës 7:00. Votuesit e parë mbërritën brenda pak minutave në dhërmi, ndërkohë që procesi nisi me vonesë në një qendër votimi në palas dhe dy qendra votimi në fshatin Kuç. Shpëndarja e materialeve zgjedhore u përmbyll në orët e vona të së shtunës në 36 qendrat e votimit. Janë mbi 23.000 zgjedhës, ndërsa ka pasur akuzë nga ana e opozitës se lista është shtuar me mbi 250 votues të rinj. Në garë për Imarën janë Petro Gjikuria nga opozita dhe Vangjel Tavën nga Partia Socialiste. Votimet pritet të mbyllen në orën 19:00 dhe brenda ditës së sotme të dalë edhe rezultati paraprak. Në maj të vitit të kaluar në Imar votuan rreth 7400 zgjedhës, ose më pak se 35% e totalit të votuesve.